po të kallzoj drejt momentin që se unë e dua aktrimin shumë, Po. ekstrem shumë, kur më amputova komën edhe më morë Kastrioti, me më po Kastriot Saqipi, regjisori, u mundojsha me gjatë muhabetit me ja sill që a mundet me më bë problem amputimi i komës tash ti në aktrim a naj sen. Edhe vrejti ai, o, tha ti veç këshyre veten, moje veten, se kur që s'bën problem, edhe qështu që kemi vazhdu me aktrim. Që ajo është më rëndësi që seni parë që të kom thonë nashta që fse di këshilla parë, thonë, kur u bot tash koma shkoj, me thonë që qysh që shkoj se të ka kriju probleme, ti kanë alë probleme tjera, mos kemi pasojat e tjera, tash e tutje duhesh me marrë veten edhe duhesh me kujdes shumë në ushqime, në shumë sene Ashtu tjera. është, Edhe një me umë rrin gati shumë, umë bërtet shpesh herë. Po normal që për tash e kom qef me pa të lëviz edhe është, e vërtet Shpesh i thom ai të lëviz, ai ngul që aty në karrik ka oq. Më qenë video kështu tu, tu, tu këcy me i kom si, si, si klient, po. Po, për që ata deshta mi ja Po. vërtetu njerëz që që pse për lëvizje, ja kum nis me marrë vetëm pak edhe me lëviz. Duash, E. duash sa ma shumë. Ë, është edhe për historisë njerëzve tjerë që, dhe më thonë, janë gjana që ndodhin, po e, me proteza, me kështu nuk e vrejnë, e kemi Po. pa shumë. Ë, fatmirësisht, invalidët e luftës të Kosovës janë një, një pjesë të cilët kanë nevojë për proteza, është kujdes në fillim, ë, se di shteti, dikush tash qeveria, nuk e di tash me institucione që që nda, Fehim Krasniqi është njëri prej, prej tëndve, që edhe i kanë protezat në komë, njerëz të cilët i kanë humbë gjatë luftës, për ta kujdeset shteti, ja u kanë ble edhe ma të reja, bile Fehimi është i pari që u afru dhe i ka thonë protezën që e kom përdor deri tash, veç dush me ja bo atë e, pjesën, po, masën tone, se këtë pjesën tjetër që është me, me gu e me, me ku di unë me shput, tha, është shumë e mirë, bile 3-4 vjet mundet mi bo. Sa i përshtatet se di, Po, Po. e kum falenderu Po. shumë, sinqerisht, Fehimin, amo ë, tu fol edhe me njerëz, se valën s'kum pas qef mi ngarku, pa marrë parasysh Po. ndihmën që ma kanë ofru, s'kum pas qef mo mi ngarku për protezë, edhe pse më kanë thonë, Po. edhe të kanë thonë edhe ty, edhe më kanë thonë edhe mu, që hap në momentin kur bëhet puna e protezës, hap e GoFundin, edhe ja mbledhën parët e bojna. Më kanë thonë shumë njerëz mos që jam provu ma herët, mos, mos e merr protezën e, e përdorme, përdorme, po. po. Se nuk, nuk i mura atu. Po, duhet me bo special se kërkon edhe tretman. edhe Bravo, kështu. kërkon edhe tretman Ato edhe... çmime diku ishin kon, që shumë kallzoj Fehimi deri në 50 sa mijë. Po, para... Po, po, këto që i ke kqyr ti janë Amo diku që- 35.000 Po, apo? 35.000 deri në 40.000 maksimumi. Me Me 40 shërim, me Bravo. udhëtim në Turqi, Po. me gjitha, me gjitha, me do me thënë, senzora, me gjitha. me krejt, me, proteza është më e reja, Po, biles harrova me thonë e kështu Po. që këto, po gjithsesi e qes ato ju kallzoj. Ë, Proteza shumë e re është me senzora, është me gu, po. është me shput, ë, nuk ki as në terrenet vështira nuk ki problem Mund me është me nga. s'mund gjitë malit me Po, po, ngajt. po, po, me gro biciklës, Po. me krejt krejt s'ki kur far probleme, po du që Po të ti edhe pak. kur ki pas komën bicikl.